Çiftet më skandaloze bazuar në shenjën e horoskopit. Dashi i Virgjëresha. Dy personalitete komplet ndryshe. Një dash nuk është i destinuar për të përfunduar me një Virgjëresh. Ata janë impulsiv dhe nuk kanë durim mjaftueshëm për të dëgjuar analizat e Virgjëreshës, që do t'i bëjë gjërat sipas mënyrës së duhur. Me kalimin e kohës, dashi do të lodhet nga Virgjëresha dhe do t'i krejt papritur. Demi Luani. Demi nuk e kupton dot plotësisht një Luan, kurse Luani do të ndihet si i menaxhuar nga Demi. Binjakët Akrepi. Nuk kanë asnjë lidhje me njëri tjetrin, nëse binjakët janë social dhe vdesin të bëjnë pak thashe theme, duhet të gjejnë dikë tjetër, sepse Akrepi është fjalpak, enigmatik dhe gjërat kryesisht i mban për vete. Gaforia Shigjetari. Gaforet janë të ndjeshme, të orientuara drejt sigurisë dhe familjes, kurse shigjetari është e kundërta, ata duan aventura dhe të shijojnë momentin bashkë me rreziqet që sjell. Luani Peshqit. Këta takohen vetëm në një pikë, dashuria për artin, Luani vdes për vëmendje, kurse Peshqit janë komod në botën e tyre artistike, me kalimin e kohës kjo dyshe do të shihet si konkurrente. Virgjëresha Peshorja. Fillimisht duken si çifti perfekt. Virgjëresha adhuron shijet e hollat peshores dhe të dyja vlerësojnë taktin. Çfarë bën të mos zgjas një kombinim si ky është natyra kritike Virgjëreshës, që nuk i pëlqen as pak peshores. Marrëdhënia fillon të bëhet toksike. Peshorja Peshqit. Janë të dy ëndërrimtar, por kaq s'mjafton. Peshores i duhet kohë për të marrë një vendim, kurse peshqit ndryshojnë mendje nga një çast në tjetrin. Akrepi Peshqit. Thuhet se shenjat e të njëjtit element shkojnë, por ky është rast përjashtues. Duke qenë natyra misterioze dhe në botën e tyre, bëhen dyshues për njëri tjetrin në çift. Shigjetari Ujori. Të dy e duan lirin dhe mund të bëjnë udhëtime të paparabashk. Çfarë ndan është perceptimi që kanë mbi botën dhe jetën në përgjithësi. Britësja Ujor. Një ujor mund të ndihet i mbytur nga natyra konservatore dhe shumë punëtore e britësjapit. Ujori Shigjetari. Do ta gjen veten duke u zënë për politikë dhe për çdo gjë tjetër. Gjithsesi, ndonse ndarja është e sigurt, për aq kohë sa janë bashkë, lidhja do të jetë e papar. Peshqi Dashi. Është e thjeshtë për një peshk të dashurohet pas botës së dashit, por duke qenë fillimi dhe fundi i zodiakut, i bashkojnë shumë pak gjëra dhe kaq s'mjafton për një lidhje të gjatë dhe të lumtur.